Hey fashionista, ja ku po takohemi prapë bashkë edhe këtë të shtunë. Sot, ndryshe nga javët e tjera, do ju tregoj se si të vishem me stil për në plazh. Ndoshta ju mendoni që një palë xhinse dhe një bluzë janë të mjaftueshme, po unë mendoj që duhet të jemi dhe më stil, sepse dita është e gjatë dhe pas ditja kush e di se ku do ikim. Prandaj, më ndiqni në 5 kombinimet e mia. Për të ikur në plazh, duhet të ndjehemi në radhë të parë shumë komode. Prandaj zgjodha këtë fundin me teksturën e vizave, i cili lidhet në bel. Më pëlqen shumë forma që merr kur ecën, shumë sensuale. E kam kombinuar me kanatierën e bardhë lart me ngjyrën e bardhë. Dhe në fund, kapelën fedora për t'u mbrojtur sa më shumë nga dielli. Kombinimi i gjithi i bardhë për mua është i preferuari, e sidomos për veshjet për në plazh. Unë akoma s'kam marrë shumë rreze aq sa duhet, po imagjinoni një trup të nxirë dhe me një veshje totalisht të bardhë, do dukeni spektakël. Kam veshur pantallona të shkurta të bardha me pjesën e qëndisur poshtë dhe bluzën e gjitha e qëndisur. Mund ta vishni edhe për pasdite ose për në darkë vonë me xhinsa. Veshja e parë që na shkon në mendje për të ikur në plazh është gjithmonë fustani. Kam zgjedhur këtë fustanin e thjeshtë nga Lindex me ripa të hollë me teksturën e vizave. Shumë i lehtshëm dhe super komod. Lart, mos harroni kapelën fedora, e bën lukun tuaj edhe më fashion. Bikinet trup janë must për këtë verë. Zgjodha këto bikine trup në vishje të errët. Më pëlqen pafund detaji i lidhëseve nga mbrapa. Si një roje plazhi, shumë seksi. Poshtë i kam kombinuar pantallona të gjëra me teksturën bardhë e zi, që e bëjnë kombinimin edhe më interesant, shumë i lehtshëm dhe komod në të njëjtën kohë. Pantallonat e shkurtra nuk duhet të mungojnë asnjëherë, e sidomos për të ikur në plazh. Zgjodha pantallonat e shkurtra me xhins. Xhinset kanë qenë një trend në të gjithë pranverën, edhe po vazhdon të përdoret akoma edhe në verë, po gjithmonë me masë. Lart kam veshur bikinin e bardhë me pjesën e qëndisur nga para dhe në fund shallin e plazhit me teksturën rozë. Një veshje super fashion për në plazh. Shallin mund ta përdorni edhe për ta mbajtur gjithë kohës sipër supeve, për ato goca që duan të mbrohen nga dielli.